Në kohën e krizës ekonomike, kosovarët janë duke e blirë shumë fish më shtrejnët një prej barnave që përdorët më shumë. Në vend të 1 eurove për blerjen e paracetamolit 1 gram për injekcion, Ministria Shëndetësisë ka paguar 3.8 euro për njësi. Kështu kanë treguar gjetjet e Institutit Demokratik të Kosovës, sipas të cilave Ministria Shëndetësisë ka paguar 280% më shtrejt këtë produkt medicinal. Diana Metushi Krasniqi nga kjo organizat thot se nga gjetjet kanë vërejtur rritje enorme të çmimeve kundrejt atyre të tregut. Ajo ka shtuar se ky nuk është i vetmi produkt për të cilin janë ngritur shqetësime. Kemi rastin kur vopsi përsëri në shërbim për Ministrinë e Shëndetësisë apo Ministria e Shëndetësisë përmes shërbimeve të vopsit ka paguar 35% në shtrenjtë për produktin Bipercilin plus Tazobactam në krasi me të njëjtat produkte që i ka blerë shërbimin spitalor klinikun Shërbimi Klinik Universitari i Kosovës. Ndërsa Milaim Abdullahu nga shoqata e distributorve ka thënë se nuk ka informata për rastin konkret, derisa ka shtuar se nuk do të thotë se çdo herë fiton kompania me çmimin më të ulët. Ministria Shëndetësisë i ka konditat punën bazë rregullave të prokurimit publik, ndërsa UNOPSI, kur e ka marrë autorizimin për UNOPSIN, UNOPSI i ka rregullat punën me rregullat UNMIK-ut, si nuk do të thotë se çdo herë fiton çmimi më i lirë. Në procedurat e tenderit, jo pe i kondita vështë për shamën të saj që është ma azhur, që ofron liverimin e mollit ma na fat ma shkurt, dhe mon jenë të kondita tira cilat e qitash nuk i di për mensh. Kanal 10 ka provuar të kontaktoj edhe Ministrinë e Shëndetësisë, mirë po zyra për media nuk ka kthyer përgjigje në pyetjet e televizionit. Kontrata për blerjen e barnave dhe çmimet e aplikuara nga Ministria e Shëndetësisë, shpesh her ka qenë pjesë e kritikave dhe akuzave në Kosovë.